Ecimet e tjera zhvillime ku qyteti Berati është zgjuar ditën e sotme më zhurmshëm se kurrë në këto 2 muajt e fundit dhe kjo për shkak se është futur në zonën e gjelbër. Për këtë arsye në rrugë shuheshin lëvizje të mëdha të qytetarëve dhe të makinave. Siç e shihni dhe nga pamjet, qytetarët e Beratit nuk respektojnë distancën dhe dalin pa maska mbrojtëse, ndërsa bizneset kanë filluar të përgatiten për hapjen e tyre në datën 18. Dyqanet e byrektoreve, berberëve, parukerit janë të hapura.